Magistralja Ferizaj Prishtin ka vite që kur është vështirë e kalueshme për qytetarët e Këtushëm. Për zgjerimin e rrugëve në këtë zonë kyçe për qytetin tashmë është hapur tenderi nga Ministria e Infrastrukturës, ndërkaq që buxheti është 12 milion euro. Afro 6 kilometra do t'jetë gjatësia e rrugës, teksa rrugët do t'jenë me dy drejtime të ndara me nga dy korsi. Deputeti Alban Bajrami ka treguar arsyet pse ky projekt u stërz gjatë derisa i erdhi randi për realizim. Me lejoni fillimisht të shprej, si më thënë, gëzimin e madh që tashmë ky projekt është zhbllokuar, sepse ka qenë një proces të bllokuar për shkak se kontraktori më hershëm nuk i kryen të punët si që duhet dhe me ku, duke refuzuar kështu edhe pagesën shtesë që Ministria i kishte ofruar për këtë projekt, për shkak se qytetarët e Ferizaj duhet ta dinë që në këtë projekt, kontraktori i cili ka qenë i kontraktuar nga qeveritë e mëhershme, ka kërkuar para shtesë për ta përfunduar projektin. Kësaj qeveria e Republikës Kosovës i kishte ofruar 10% më shumë për shkak të një ligji që kemi votuar ne në kuvend, ku lejohej që të subvencionohen më shumë me 10% të gjitha projektet e cilët i ka nxënë kjo periudha e shtrejtimit të çmimeve, të produkteve në fakt, edhe, por kishte refuzuar një gjë të tillë. Pastaj duhet sikur gjithashtu që ka pasur një ngadalësim të procesit edhe për shkak se qytetarët që banojnë aty pari kishin kërkuar përmes një peticioni që kjo rrugë të ndryshohej për masa e saj, nga 6 kursi sa ishte planifikuar më herët, të ktheje në 4 kursi, e që ishte mirëkuptuar nga Ministria në një takim të përbashkët që kemi pas zbashku deputetet, banorët dhe Ministria, por edhe kontraktori. Dhe pastaj, kjo stërgjatja e madhe ka ndodhë edhe për shkak të, si që thonë të kontraktori, edhe kushteve atmosferike, e në fund kemi pas një shkëputje të kontratës në njërë të leqme, e cila nuk e ka rrezikuar shtetin e Kosovës nga ndonjë arbitrazh i mundshëm dhe po e mundson që tenderi për këtë rrugë të rishpollet. E gjitha kjo bëhet nga berzh për shkak se edhe financimi bëhet nga berzhi. Kështu që po shpresoj që kemi me pas një proces të rregullt, kemi me pas një përzgjedhje të një kompanisë serioze dhe të përgjegjshme, e cila ka me kry këtë punë ashtu siç e ka përcaktimin në kontratë. Jo, sikur se është kryer deri më tani, për shkak se nëse e shohim një pjesë, një segment të shkurtër të cilën kompania e fundit e ka ndërtuar, aja nuk i plotëson kriteret, dhe po besoj që kompania e rrodhës në mos në tansi, në një pjesë të punës që e ka kryer kompania e fundit do të detyrohet ta kryej përse dytë, për shkak se cilësia e punës nuk është në nivelin e duhur dhe këto evidentime janë bërë edhe nga Ministria e gjë që ka sjellë edhe tek shkëputja e kontratës. Këtu më së shumti kanë humbur qytetarët e Ferizajt për shkak se ajo për mendimin tim ka qenë dhe është rruga më e dëmtuar nivel vendi. Për shkak se edhe rëndësia është shumë e madhe dhe ngarkesa është shumë e madhe e po shpresoj që në një afat prej 2 vitesh ky projekt të jetë përfunduar dhe ajo rrugë të marrë, domethënë, trajtimin meritor që në fakt ka, si një arterie kryesore e biznesit në Ferizaj. Lidhur me këtë projekt, komuna nuk ka kompetencë, por megjithatë drejtori i infrastrukturës Meriton Hajdini theksoi nevojën për rikonstruktimin e kësaj rruge. Dhe nga takimet e fundit që kemi pasur edhe me zëvendësministrin, kemi qenë të njoftuar që janë në fazën përfundimtare për shpalljen e tenderit për rrugën nga fshati i vjetër deri në fshatin Preresë e Lëvë, magjistralën kryesore të qytetit tonë. Është më së nevojshme dhe edhe disa herë kemi bërë apel dhe kërkesa drejtuar ministrisë të mirët më seriozisht çështja e kësaj rrugë të trajtohet sa më shpejt që është e mundur, pasi që din gjendjen e rrugës nga fshati i vjetër deri në fshatin Preles. Më së fundi mo kanë filluar procedurat për tenderim, se procedurat i udhëheq Berzhi, pasi që janë marrëveshje me Berzhin për ndërtimin e kësaj rruge. Ky lajm na gëzon ne si komunë, besoj që do të jetë lajm shumë i mirë dhe do të jetë sa më shpejt që të fillohet rruga, aq më mirë për qytetin tonë, pasi që e dim që gjendja e kësaj rruge është shumë e rënduar. Kur kemi problem, ka probleme edhe me ujëra atmosferike, siç e dim që në fshatin Muhavs nga të rreshjet, sa herë që ka rreshje, rruga është e bllokuar.
Shpresojmë që nuk do të ketë vonesa ose ankesa në këtë fazë dhe që sa më shpejt të jetë mundër fillojnë punimet. Pas procedurave, projekti për 2 vite pritet të finalizohet.